Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama çelët me titullin Zbardhet raporti, emrat e zyrtarëve që blen votat për zgjedhjet e 2017-s. Raporti plot i ministrave teknik për zgjedhjet. Grupe kriminale në Durrës, Shkodër, Lezhë, Elbasan dhe Tiran mbështetën mazhorancën. Akt terrorist në Barcelon, 13 të vdekur dhe 80 të plagosur. Ushtari ISIS hynë në pedonale me furgon, kush është i dyshuari? Dorëheqjet, largohen ministrat e partisë demokratike, qeveria me zëvëndës ministra deri në shtator. Tragedia, stuhia në Liqen, mbyten dy fëmijë në Shkodër. Plani si në filma, dy klientë pastrusja vjedhin kasafortën e hotelit me bijou floriri. Tiran, policia areston dy autorët, aratiset ideatorja e vjedhjes, motra e një prej hajdutve. Kompetencat, kule koni, përplasje mes dy ish miqve, dekan dhe rektor në Universitetin e Tiranës. Medi Bushati, si u aratis Aleksandr Kondo, pse dyshuam për rëmbim. Një opinion nga mentor Nazarko mban titullin Klizmë për ministrat edhe teknik. Nga Duhet Dedej, stina e gjyqeve kundër Kadares dhe Skënderbeut. Nga Agustin Palokaj, turistët ideal janë ata që dërgojnë lekët dhe nuk vinë fare. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, ministrat teknik, kush i vodhi zgjedhjet, lista. Raporti plot për 100 faqesh. Zyrtarët e institucionet që shkelën ligjin. Kryeministria legjitimon, protokollon raportin për 25 qershorin. Fund bashkëqeverisja, dorëheqjet janë dërguar me post dhe e-mail në qeveri. Ishtë të përndjekurit, 1.000 trashëgimtar që fitojnë këstin e dytë të parave. Dokumentet të dorëzohen brënda 6 shtatorit, të mshpërblimi, Ministria e Financave, fëmijë dhe niprit të plotësojnë dosjet. Vendimi Kroacis, balist Morina të ekstradohet në Serbi, avokati, nuk e lejojmë, i vlaj, kjo do të thotë vdekje për të. Nga Besim Drejgjoni, botohet opinioni ditës me titull Zoti Kryeministër, ktheja një qetësin e seninit shqiptar. Nga Valbona Nathanaili, opinioni ditës që titullohet, pse Ministria Arsimit dhe Sporteve duhet të ndryshoj qasje në regjistrimit për universitet. Morën varkën pa leje, mbyten dy fëmijë, shpëtojnë 5 kushërinjtë të tyre, flet pronari. Vodhën kasafortën e hotelit, në kërkim pastrusja, morën ora dhe 9.000 euro, arestohen dy vetë. Sulm terrorist në Barcelon, 13 të vdekur, nuk ka shqiptar mes tyre, ngjarje e rëndë. Nga Fatmira Nikolli, të vjen në dosja që si titujt të dokumentet, mbreti kërkoj që Saranda të quaj Zogaj. Zbulohen dhe fotot e ralla nga fabrika e sapunit në jug të vendit. Pronat e grekve ja dhuroj kryqit të kuq pas shtetëzimit. Në brëndësit gazetës shqiptare, si gjithmonë në këtëstin, është suplementi Summer Pages, faqet e verës. Vjen Sulejmani, Lugina Ujqërve. Emocionet e mija në Shqipëri. Ky është titulli që vjen nga ky suplement në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Shekulli, Nizgara për ish maturantët, universitetet, qendra e shërbimeve arsimore që çel aplikimet për të rinjtë që kanë mbaruar shkollën para 2017-s, datat, mënyra e konkurimit dhe kërkesa online që bëhet në sistemin e maturës. Nuk përfshihen në librin e transparencës kandidatët që nuk kanë kaluar qoftë edhe në njërin prej 5 provimeve. Shkodër, mbytën në liqen dy adoleshentë, shpëtojnë 5 të tjerë. Çështja e ballistit, Kroacia vendos ekstradimin e Morinës, vllai, pse heshti shteti? Gjykata e lartë kroate riktheu çështjen edhe një herë në shkallën e parë. Këmbngul avokati, nuk do lejojmë ta marrin serbët. Gjermani, dëbohet familja shqiptare që kërkonte azil. Programi Gjermani kushton emision familjes shqiptare. Rëfimi, i jati dhe nënë e tyre kishin pasur kërcënime kriminale në Adhe. Delinda Moçollari, të punosh duke vizituar botën, një eksperiencë ndryshe në kroqer. Dokumentari, lufta Arben Xhaferit ndaj presioneve politike. Një mendje bukur tregon për vështirësitë eksistenciale që Xhaferi kaloi në jetë. Rëfimet për momentet e tij të fundit. Raporti teknikëve,
ja institucionet dhe persona zyrtar që manipuluan zgjedhjet. Zbardhët i plot raporti ministrave teknik të Partisë Demokratike për zgjedhjet e 25 qershorit. Grupe kriminale mbështetën majorancën në zgjedhje. Liga e Europës, Skënderbeu pranë historisë, Dinamo e Zagrebit barazon në fund, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, 1100 punësime gjatë fushatës zgjedhore, raporti i plot. Ministrat e dorëhequr kanë publikuar dje raportin e plot prej 129 faqesh për monitorimin e zgjedhjeve. Ata konstatojnë se gjatë zgjedhjeve pati 3600 lëvizje në kundërshtim me ligjin në administratë gjatë fushatës, rreth 1100 emërime dhe afro 110 raste të krimeve elektorale. Sipas raportit, përdorimi i policisë dhe lidhjet me grupe kriminale ndikuan në zgjedhje. Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iliaze, titullohet Kontradiksioni raportit të ministrave teknik. Ngërë që cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu, specialiteti shefit, krijimi i qeverisë. Tragedia, sulm terrorist në Barcelonë, 13 të vdekur pas përplasjes së furgonit. Të paktën 13 të vdekur dhe 10 të tjerë të plagosur janë regjistruar dje në Barcelonë, ku një furgon është përplasur me këmbësorët në një zonë turistike. Mbrin letër porosia, Chelsea im si catcher sekretohej në zarf, pajisja qëndronte në polici. Mbyten dy fëmijë të mitur, 24 viktima për gjatë sezonit turistik. Importi energjisë, ndryshimet në buxhet, janë nën ndërhyrjet në të ardhura dhe shpenzime. Ekspozita në muze, përditshmëria e komunizmit që s'na habit më. Një koment nga Lulzim Hoxha mban titullin Avuam Partia Demokratike nga sindroma e mungesës së babait, nga Harold James, masat e jashtëzakonshme në kohë të zakonshme. Në brëndësi të gazetës Mapo, sot është suplementi Mapo Shëndeti, marja e vitaminës D, ja sa duhet të qëndrojmë në diell, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf, Milva Ekonomi jep me koncesion për një shekull 1 milion metër katror tokë. Ndërkohë që kryeministri nisi në Korrik dëgjesat kundër grabitjarëve të zyrave dhe koncesioneve, ministri i Ekonomisë firmosi dhënien me koncesion të 1 milion metër katror tokë në spital. Sipas për llogaritjeve, kontrata përfundon kur ministri i Ekonomisë dhe Turizmit të jetë 156 vjeçë. Universitetet shtetërore në kaos të plot. Aktet e jashtëligjshme të ministres Karabina dhe rektoratit të Tiranës do të bien mbi qeverinë në Rama. Bllokohet konferenca e rektorëve dhe listat e maturantëve, pasi lufta po bëhet për të kapur bordet dhe gllabëruar financat. Reagojnë Kule, Hoxha, Mala, Ikoni dhe Gjata. Eurodeputeti Knut Fleckenstein, raporti negativ i 6 ministrave nuk ndikon në integrimin e vendit. Shumica e dal nga 25 qershori demokratike. Ministrat teknik, si kofini pas të vjelave, përfaqësuesit e Partisë Demokratike largohen dhe dorëzojnë raportin ku thuhet se zgjedhjet u blen nga Rama, ndërkohë që komisionerët e tyre në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve i kanë vlerësuar si të ndershme, flasin Kume, Braçe dhe Strazimiri. Ngjarje e rëndë, përmbyset varka me 7 persona në liqenin e Shkodrës, 2 fëmijë humbasin jetën. Rezerva shteti apo çifligi dashit, drejtësia të jetoj 137 aferat korruptive me pronat, grabitjen e pijeve dhe makinave të sekuestruara. Një opinion nga Frank Shkreli mban titullin Në kujtim të Arbën Xhaferit, nga Sazan Guri, për një qeverisje të mbarë të kryeministrit Rama. Speciale, Uksin Morina, Kadareja dhe armiqtë e tij të përhershëm. Branko Merxhani, populli dhe intelektualët, botimi vitit 1932. Gëzim Lojdia, si u sollën atë dhe eshtrat e Naim Frashërit. Skënderbegasit ndër vite, kush janë emrat e mësuesve dhe komandusve që edukuan 35.000 student nga viti 1945 në viti 1992. Figura Alfred Mojsiut, Veli Llakajt dhe Muzafer Ramzotit. Mozaik dhe aktualitet, Europa League, shkëlqen Skënderbeu i Korçës në Zagreb, Dinamo barazon në minutën e 95. Mjekësi, ja si të kujdesemi pandimën e mjekut për 7 sëmundje, nga skleroza tek infeksionet. Vepro Rasani, për kryeplakun e fshatit Vashtmi. Fuat Kokallaj, gra dhe vajzat e Ramicës në luftën antifashiste nacional shërimtare,
janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita qelet me një artikull nga Fatos Tarifa, stalinistët dhe baba im komunist. Replika, muharemizmi si filistinizëm politik dhe një rëfim për babajnë tim Sevo Tarifa, besimi në idealet komuniste dhe mësimet që duhen zjerë nga e kaluara. Një përgjigje për Muharrem Xhafën për të kuptuar dallimin e thellë që ekziston mes komunizmit dogmatik të pasinqert të tipit Muharrem, që doktrinën leniniste, Enverin dhe Ramizin i përdorën për karrierë politike, dhe atyre mira komunizmit të thjesht që besuan sinqerisht në idealin komunist dhe në shpresën e madhe që krijonte ai. Vargjet e ditës nga Arben Duka, ku ndodhen mamuthët e mëdhenj të korrupsionit. Një opinion nga Merobazë titullohet Largimi ministrave teknik, çfarë ka pritur Basha nga Rama. Gara për sportet, lista e 252 kandidatëve që do të testohen, testi me 20 dhe 21 gusht. Isuf Kalo, një lamtumir për pedagogun dhe kolegun Ylli Popa. Profesori që u bën një enciklopedi e bluzave të bardha. Tre shtyllat e reja që Ylli Popa ngriti në shërbim të modernizimit të mjekësisë shqiptare. Nga Bedri Islami botohet artikulli Lisi dhe Qiparisi, një kujtim për adetarin Qamil Çela. Fatos Klosi, intervist, a është e rrezikuar Shqipëria nga shërbimet e huaja, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Koha Jon, heshtja e Partisë Demokratike dhe britma e ministrave. Kabinet i ri, Edi Rama ndryshon emrat e kandidatëve për ministra, ngjitet Majko, ikën Peleshi. Petrit Vasili, opozita nuk është çështje numrësh, është çështje morali. Goditet Spanja, sulm terrorist në Barcelonë, 13 të vdekur, 80 të plagosur. Debati, Mesila Doda, shpëtimi Drizin e la jashtë kuvendit pakti Parti Socialiste, Parti Demokratike. Buxheti, bashkit lëshojnë dorën, 70 tendera me njëherë pas zgjedhjeve. Viktimat në plazhe, tragedi në liqenin e Shkodrës, mbyten 2 fëmijë. Rai, reportaj për Shqiprin, Tirana është kthyer në kantierin e ndryshimeve në vend. Kroaci, gjykata vendos ekstradimin e ballist Morinës. Avokati, procesi do të nisë nga e para. Një koment nga Lorenz Vangjeli titullohet Disa pushk model 56 për paqen mes Ramës dhe Bashës. Liga e Europës, Skënderbeu barazon në Zagreb, gjyqtari ndihmoi Dinamon, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Sot, Rama i pakënaqur me punën e koordinatorëve në zgjedhje, vlerëson vetëm Dakon dhe Ruçin, emrat e deputetëve që rrezikojnë të mbeten jashtë qeverisë. Kryeministri përfundon në raportin e dëgjesave, ja 15 drejtorit që do të preken të parat nga spastrimet, nga ujësielësit të autoriteti rrugorë shqiptar. Qeveria rrëzon në raportin e ministrave teknik për zgjedhjet, nuk u miratua nga task force-a, as një provë për trukimin e rezultatit. Spartak Ngjela, japse dështuan ministra teknik, ndoqën logikën e Sali Berishës, popullin nuk e mashtrojnë dot me fjalë. Karabina fut në sherë Universitetin e Tiranës, Kule dhe Demo përplasen me Konin për bordin e administrimit. Zbatimi vetingut, shumica gjyqtarve i shpëtojnë kontrollit të seancave gjyqësore, nuk kanë regjistruar proceset. Pas pronave, gjyqtarët dhe prokurorët ndryshojnë llogaritë bankare, verifikim transfertave gjatë 2017-ës. Zbardhet udhëzimi i Ramës, nga shtatori asnjë deputet gjatë fundjavave në Tiranë. Rihapen zyrat elektorale në të gjitha bashkitë. Bashkimi Evropian kundër Partisë Demokratike. Vetëm raporti Odirit është i vlefshëm. Të dhënat e teknikëve nuk do merren parasysh për hapjen e negociatave. Një koment nga Besi Bekteshi mban titullin Nga retushimi i shokëve dje në krenarinë e daljes me kriminal sot. Nga Riza Hoxha, ministra teknik, një eksperiment i dështuar i klasës sonë politike. Nga Fatos Çoçoli, katarsis si në hipoteka. Cia, jas Janver Hoxha prishi marrëdhëniet me Moskën dhe pse u lidh me Kinën, dobësoi ushtrinë dhe forcoi sigurimin e shtetit për të mbajtur pushtetin. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Skaneri i 6 mosketierëve të Lulzim Bashës në qeverinë e Edi Ramës. Çfarë sollën ministra teknik në 3 muaj? Nga Merobazë botohet artikulli Basha pas ka pritur diçka nga Edi Rama.
nga Ben Andoni, dalldia nga rjetet sociale dhe viktimat Rama dhe Berisha. Nga Lorenz Vangjeli, disa pushk model 56 për paqen mes Ramës dhe Bashës. Nga Agustin Palokaj, turistët ideal janë ata që dërgojnë lekët dhe nuk vinë fare. Pse është e varfër Shqipëria? Nuk e gjenë të virgjër, emigranti në Shkodër sherë me dajat e vajzës. Shqiptarët të përballen me rënje të ndjeshme të pagave më 2016-ën. Pajtim historik me shqiptarët, a është thirrja e Vučić një manovër taktike? Misteri vrasjes së Spiro Kosturit nga grekët. Antena brenda familjes, ministrja Karabushi zbulon arsyet pse u dha dorëheqja më 17 gusht. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Balkan, zbardhen ndryshimet në buxhet, rritet fondi shpronësimeve. Vendimi, 8 ndërhyrjet në të ardhura dhe shpenzime, shtohen dhe 500 milion lek për pronarët në buxhetin e 2017-ës. Ankandi obligacioneve, qeveria blen rreth 40 milion euro nga bankat, tërmet në tregun valutor. Ambasada në Tiranë është gati t'ju sqarojë çdo pyetje. Ju është refuzuar viza amerikane? Individut me të ardhurat 2 milion lek, afati rimbursimi 30 shtatori. Pagimi dividendit, tatimet, afati fundit 21 gusht. Dorëzojnë dorëheqjet, teknikët, votat u blen, qeveria, raporti i paligjshëm, nuk u votua në task force. Të dhëna zyrtare, shqiptarët të përballen me rënje të ndjeshme të pagave. Thellohet përplasja, Athina deklarata lufte Turqisë. Një opinion nga Redi Sheu mban titullin Liria racionale dhe irracionale. Nga Artur Roshi, votimi detyruar një ide që nuk duhet vazhduar. Nga Arben Kallamata, Llum. Të përndjekurit që kanë probleme me dosjet, lista me emra. Doktor Ismail Tartari, themelus i radiologjisë shqiptare, shkruan Flamur Tartari dhe Astrid Hoxha. Klubi Ballkanit veçon artikullin Artan Fugës, por Adeci si Pogradec, mos ka ardhur Mr. Bin. Vrasja makabre ish kryeministrit Kota, klitmat në burg, buk, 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 derisa nuk u dëgjua më. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Rilindja Demokratike qendret me titullin Krimi Elektoral. 900 faqe raport me provat e tjetërsimit të votave, 315 raste të denoncuara për shitblerje vote. Megavjedhja 60 milion euro, do blej energji me trefishin e çmimit. Barbar, dhjetra të vrarë nga sulmi terrorist në Barcelonë. Rënja e ndjeshme e pagave më 2016-ën, edhe Instat e pranon. Tjetër tragedi, mbytën dy fëmijë në liçenin e Shkodrës. 600 hektar pyje dhe kullota shkrumbohen në Gjirokastër. Gjykata në Zagreb vendos sërish për ekstradimin e Ballist Morinës. Nga Nemanja Rujevic botohet artikulli Loja e Vučić me Brukselin për pushtet autoritar. Nga Indro Montanelli, mos i besoni gazetarëve të pasur. Nga Hajri Mandri, sjellje re politike, qasje në kontekstin shqiptar. Këto janë titujt e faqes së parë të Rilindjes Demokratike. Gazeta Integrimi, Luan Rama me të rinjtë lëvizjes rinore për integrim në Jal. Lëvizja socialiste për integrim është parti e sfidave të fituara. Do të jemi opozita që do populli. Lëvizja rinore për integrim është institucion referencë i angazhimit dhe përkushtimit të rinjve, jo thjesht në një kauze politike, po për të bërë politikën instrument në shërbim të qytetarve. Dhe kjo është pasuria e madhe që ka lëvizja socialiste për integrim. Intervista flet nga Jala nën kryetari lëvizjes rinore për integrim, Klevi Pojana, të rinjtë lëvizjes rinore për integrim, rol thelbësor në aksionin opozitar të lëvizjes socialiste për integrim. Vijon neglizhenca e shtetit, tragedi në Shkodër, dy fëmijë mbyten në liçen, ende asnjë mas. Të dhënat nga Instat, shqiptarët të përballen me rënje të ndjeshme të pagave në vitin 2016. Sigurimet shoqërore, Shqipëria ka pensionin mesatar më të ulët në rajonin e Ballkanit. Një koment nga Thomas Friedman titullohet Charlottesville, lufta kundër shtetit islamik dhe ne. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, Skënderbeu madhështor, Hamzain e bën arbitrat, 5 minuta shtesë pa motiv, Dinamo barazoi në frymën e fundit, Korçarëve ju anullua edhe një gol i rregullt, Daja, peng gol i anulluar, kemi shanse për kualifikim, Takaj, 5 minuta shtesë pa kuptim, arbitri e egzageroi,
Kroatët e pranojnë, shqiptarës superior, në ndimoj arbitri. Bindi Alisue, Skënderbeu i bëndalje Vujovicit. Një analiz nga Luan Pinari titulohet Arritje madhe, korçarët u sodhën si ekip europian. Tenis kuqezi, Milan i fik Shkëndijën, skuadra e Montelës mund thellë tetovarët dhe prek fazën e grupeve. Rigjykimi, Ballist Morina do ekstradohet në Serbi. Partizani, Juliano e nis me fitore, shënon Herrera. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbërritur në studion ton këtë mëngjes.